vendi ngjarjes nëpërmjet një lidhje të drejtë për drejtë. Përshëndetje shikues të Klan Kosovës, jemi këtu në oborrin e familjes Sulejmani, këtu në Mitrovicë në Lagjën apo shtëpitë që quhen e Deliçëve, ku para disa orëve këtu në këtë oborr pikrisht ka rënë një dron. Sipas dëshmitarve dhe familjarëve të kësaj shtëpie, thuhet se droni ka qenë i përmasave goxha të mëdha dhe i paparë ndonjëherë në këtë zonë. Si pas tyre, do të thotë droni ka pas dikun gjërsi të krave dikun 3 metra gjys, ndërsa gjatësia ka qenë 1 metër e gjys. Ata me të dëgjuar do të thotë për krismën që ka ndodhur pasi droni do të thotë e ka goditur këtë pjesë këtu të balkonit lartë dhe ka përfunduar në tokë, kanë dalur e kanë pa do të thotë nga afër. Bile kemi edhe foto ku shihen këta duke e kapur në dorë pajisjen që dyshohet të jetë dron ushtarak, sepse dron të tillë të zakonshëm nuk ju ka ra për të parë as atyre dhe as neve. Si pas tyre, policia ka ardhur në vendin e gjarjes pasi jenë lajmëruar nga familja dhe e kanë marrë pajisjen këtë rast dronin me vete.